Dorë për Kosovë, kur t'i shoh të dy live, ma i si temën e kishim bazojsh. Që kjerë në ndodhë, okay. ka njëra, vëde. Shumë, ama shumë fort, ej. A keni bo naj naj farë angazhimi, naj kon naj herë ajo? Çfarë angazhimi? A keni, a keni përdor për shembull qëto trenjak që jeni së për një? Me nuk ka shumë, nuk ekzistojnë shumë trenjak. A shumë, zoti të shtu, bro. Se di që ekzistojnë. Ja, me, për, me përdor, alo, se kena përdor. Qashtu, qëta është e kena nis pak, me ja nis që janë një asnjë javë ditë si kena bo live në TikTok, shtu. Gabi, shumë shumë faleminderit. More njerëz, u bo keq sot me qëto AI, se unë i kisha marrë në kun, s'më besojnë njerëz, thojnë i ka bo AI të njëjtë. Po Gabi, Dizi faleminderit shumë, Gabi faleminderit shumë. Dhe edhe njerëz po kë njerëz, unë njerëz kë faleminderit shumë. Jo në njëri shumë. Shkon aty në banjë. Vjen një thot AI. E ku pa në me po një, një spot për shembull ti. Ke komente të re. Faleminderit shumë, zoti shumë bro. Lujta pasha një zot, a. Mira, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Valla unë jam i shi... për një me jam i sinqert. Shumë po më vjen mirë që se ma kanë shkru pej pra.